të gjithë ecin me hekur ndërkëmb, nga Frokçupi. Nga një rasfit në tjetrën po shkojmë. Ne dhe të gjithë kombet e shtetet rrethneshë mëtej, gjajme elefantin e lidur me zinxhir, të gjithë ecin, por secili ka hekur ndërkëmb. Ne kemi hekurat tan, të tjerët kanë të tyret, dhe të gjithë së bashku kemi pengesat e përbashkëta. Hekurat e fundit për ne. Një njeri që ishte caktuar si presidenti i Republikës del nga Tharku si të ishte gjë e egër dhe i gërmushet popullit të vet. Dola tani, do të më shikoni, jetën e jap. Më parë është treguar me gishtë dhe me figurë për vjedhjen gjigante të fondeve publike. Miku i tij i afërt e ka denoncuar për vrasje dhe fshehje kufomash pas malit të Dajtit. Njerëzit e neveritën si njeri e si eroi krimit. Tani ka dal nga Tharku. Hekurat, si tonat edhe përfqinjet. Maqedonia e Veriut porron në ankthin se mund të na kthehen ata të Gruevskit. Edhe shoqja e ndau, por militantët jo. Me një tuftë të madhe zyrtarësh ka vendor mbi pasurinë publike dhe tani mbi paqen sociale. Malizi, me një kryeministër me origjinë shqiptare, ka hyrë në një grop të kahershme me Kishën Serbe. Nëse qëndron marrëveshjes me Kishën, mbetet jashtë BE-s. Nëse del nga marrëveshja, i shkurtohet laku i brendshëm. Kosova, shteti më i ri, ka punë me marrëveshjen tjetër, me Serbinë. Rivaliteti fëminor mes kryeministrit dhe presidentes nuk u mundëson të jenë as serioz para shtëpisë së bardhë ku ndodhen për vizitë. Bosnjë-Hercegovina, orë pas ore, ndodhet para kërcënimit se undam, ju sulmua me ushtrin ton. Këtë kërcënon presidenti Dodik, i cili është shpallur i papranueshëm për SBA-n, por bën si i këta tanët këtu. Nuk ka asnjë që t'jetë çliruar nga hekurat e veta. Ekzemplari më i lartë i mundësisë për të qenë i lirë nga hekurat do të ishte Shqipëria sipas logjikës normale. Shqipëria sapo firmosi bisedimet me BE-n, që është hapi më i lartë politik i gjitha kohërave. Tani të paktën edhe gjëja më e egër në formë njeriu duhet të ishte dorëzuar. Shqipëria sapo mbaroi procesin e rindërtimit pas dy tërmeteve të rënda, me një çmim më shumë se 1 miliard euro, dhe këtu të ishin dorëzuar. Megjithatë, hekurat aty janë ndërkëmb. Verse ndryshe nga kombet qinj, shtetit ton i peshojnë hekurat ndërkëmb, pikrisht ata që po presin hekura në duar. Çfarë presin sot Meta dhe Berisha? Asgjë përveç murit e hunta. Shtetit i tunden në përkëmb ashtu si edhe perëndimit, me qëllim që të hapin një dritare. Deri tani janë çaktivizuar plotësisht, siç ndodh me minat në duar xhenierësh. As vrasin dot më, as hedhin bomba. As kanë në dorë financat e shtetit, as gënjejnë më as butallënt. Të dy ndajnë të njëjtin fat. Sa ari themelon njëri, tjetri i themelon partinë e tij. Sa shpallet njëri i papranueshëm në botën qytetruar, tjetri dridhet se pret akt më të avancuar nga perëndimi. Fati i tyre tentojnë edhe të njëjtin fshat mafios ku vilat e vjedhura ruhen nga shteti. Edhe Al Capone është ruajtur me vite nga shteti amerikan në ishullin Capone pranë Golden Gate Bridge. Por kjo nuk e bëri kur faktor edhe pse ishte një zinxhir në përkëmbët e shtetit. Askush nuk ngjësolli, veti bëm. Besoj se do të ishte analiza më e padrejtë sikur të gërmisnim se cilin ai solli ose pse i lejuam. As kombet të tjerë që kanë hekur ndërkëmb nuk e kanë gjetur dot. Llaçi i vetëm për të gjithë është të ecim edhe me këta në përkëmb, siç bën të tjerët. Serbët, malazezët, maqedonasit, kroatët, të gjithë kanë djajt e tyre. Jemi të dënuar të ecim bashkë me të keqen tonë. Ta këtu u krijuan, që në fillesa kur nisën krimin. Iliri në moshën 19 vjeç, Saliu në moshën 0. Kur ishte 20 vjeç, Ilirmeta i kishte hyrë aventurës për të bërë keq, ku të vihte, ku të trafikonte, ku të dërgonte kufoma për të Dajtit. Ndërsa Saliu e nisi në moshën 0, ai lindi pak pas korrupsionit të tij, bashk kur la diktaturën e proletariatit dhe tha se tani fillon bota. Por ne nuk kemi pse qortojmë veten pse janë këta. Ne kemi për detyrë vetëm të ecim me hekura ndërkëmb. Po pse u acaruan? U acaruan të dy, edhe pse po flinin. Hekurat edhe nxehen. Kjo është eksperjenca e njerëzit. Por nxehen kur rrihen. Këta kanë marrë vesh se u ka ardhur fundi. Në vend që ta presin fundin si trima, kanë dalë rrugëve. Degradimi i tyre nuk është një dhuratë e mirë as për kombin. Njerëzit e arsyeshëm kanë nisur të ngrenë dilema. Po sikur të mos ishte Amerika që të zhyste, çfarë do na kishin bërë këta? Një përgjigje e shpejtë do të ishte kjo. E çfarë do të na bënin më shumë? As Zoti i keq nuk kishte mundësi të pakufishme. Por pa Amerikën, me siguri që do të ishim gatruar në një luftë me hekurat pa ecje përpara. Them se do të kishim harruar të ecnim. Si në përrallën e vjetër të elefantit me zinxhir hekuri. George Bukey, shkrimtar dhe psikoanalist me famë, e ka përshkruar elefantin me hekura ndërkëmb që kur ishte fëmijë. Pse e lidhin elefantin? Pyeste fëmia dhe merrte përgjigje. Kur pa që kafsha e madhe ishte lidhur pas një asgjëje, pyeti prapë. Pse nuk arratiset nga hekurat? Atëherë gjeti përgjigjen. Elefanti ishte rritur me hekura ndërkëmb dhe ashtu kishte ecur. Ja, kështu si më lartë.